Pra mbetes i kam disa fotografi, të cilat ju mund të njihni me to, dhe njërën për tyre ju mund të zgjerni që ta shkruni një tregim atë çfarë shihni në fotografi. Cila është ndonjë fotografi që juve për në mbështytje më tepër, që mund të shkruani rreth sot. Të dy grupet keni marrë nga një fotografi. Për cilën fotografi do në vendosni që të shkruajmë tregimin? Mi. A jeni pajtimi të gjithë që ne përmes kësaj fotografie të bëjmë një tregim? Po. Atëherë, mi. Këtu të tjera, mbara, kjo mbetet që ju përmes soaj, atë që ishini në fotografi, ta tregoni në tregim. Pra, përgjithjen e fotografive ne mund ta bëjmë edhe në mënyrë digjitale. Unë mendoj se këtu përshet një ditë vere, ku Bario ka dalë të kryer rutinën ditore që bën çdo herë. Pashtë të shqiet se është një dit e këthjallët me djelë dhe pashtë në këtë fotografi shqien edhe pëmët e larta dhe barice. Këtu po paracitet një dit e bukur vera e këthjallët, ku Bariu ka dojnë me delet e tia po bagë ti për të këllosur. Po ashtu shqiet edhe bukuria një vende, ku Bariu është dëtët e vizitan këtë vend dhe në një farë mënyre edhe përdori imaginatën duke bashkë biseduar me baktit e ti. Pas prezentimin që ju bët për tregimin, ne kemi këtu pranë vetes formën e vetëvlerësimit, do t'ju japë gjithë se cilin nga një formë, ku ju do t'keni rast ta vetëvlerësoni vetë vetën për punën dhe aktivitetin që e zhvilluam para prakisht. Unë do t'ju shmëndoj këto fletat dhe ju do t'a vlerësoni njëri tjetërën për punën që keni bërë.